Lajmi se Shqipëria mund të jetë një nga vendet që do të bëjë demontimin e armëve kimike të Sirisë kundërshtohet nga ambientalistët. Në një deklaratë për mediat, Alianca kundër importit të plerave i ka kërkuar qeverisë shqiptare që të refuzojë futjen e këtyre armëve në territorin tonë. Gjithçka po ndodh në një kohë kur vendi ynë pa aplikon masa kufizuese ndaj operacioneve të këtij karakteri për shkak të mungesës së burimit mjaftueshëm për të menaxhuar lëndë të tilla. Shqipëria është palë në konventën kundër armëve kimike dhe ende ka dyshime se nuk ka zgjuar plotësisht të gjitha arsenalet të zhgjuar nga sistemi i diktaturës. Ndërkaq një nga ambientalistët më aktiv se i përket protestave kundër importit të mbetjeve të riciklueshme në Shqipëri, Lavdosh Ferroni, thotë se armët kimike klasifikohen si mbetje të rrezikshme dhe niveli i rrezikut për Shqipërinë është më i lartë nëse marrin parasysh rrjetin në New York që ka. Nëse do krahasohet me territoret të vendeve të tjera, është më i papërshtatshëm për këtë gjë. Për faktin e mundësive të përhapjes në përmjet damarve ujore të vëndit, në përmjet të rrymave ajrore. Rreziku është në gjdo organ, sidomos në sistemi nervor, që është më evidente, po edhe në sistemi respirator, në gjdo pjesë organizmit. Përveç lajmeve që qarkullojnë në media ndërkombëtare se Shqipëria është nga vendet potenciali që mund të bëjë asgjësimin e rreth 1000 ton armëve kimike, nuk ka asnjë reagim nga qeveria shqiptare nëse do të pranojë apo jo të bëjë demontimin. Por burime pranësaj konfirmojnë se gjatë ditëve në vijim do të ketë një reagim për këtë çështje. E kontaktuar nga Vision Plus ambasada amerikane, shprehet se shumë shpejt do të dalë në deklaratë sa i takon pjesës se ai ka kërkuar apo jo Shqipërisë të bëjë demontimin. Javën që shkoi, zëvendësdimës sekretari amerikan i shtetit vizitoi Shqipërinë, ndërkohë që ka patur një takim me ministren e mbrojtjes Kimike. Gjatë viteve 2004 dhe 2007, Shqipëria ka zgjësuar 16 ton gaz mostard, armë kimike e trashëguar nga kohë e ushtrisë kineze.